Emigrantët shqiptar në Angli janë rikthyer sërish në qendër të shkrimeve britanike. Media e njohur The Guardian u ka kushtuar një artikull të gjatë dhe mjaft konkret të rinjve shqiptar që, siç shkruan ajo, shfrytëzohen egërsisht pasi mporrin në Britaninë e Madhe. Gazeta i referohet një organizate pamirësie, e cila thot se azil kërkuesit nga Shqipëria udhëtojnë në Britaninë e Madhe kryesisht për shkak të varfërisë dhe korrupsionit. Stafi i një shoqate pamirësie shqiptare në lindje të Londrës, kohët e fundit filloi të ndihmonte një djalë 16 vjeçar, i cili u kontrabandua me varg në Mbretërinë e Bashkuar vitin e kaluar. Ai u vendos në një hotel të home office pas mbërritjes dhe më pas u rrëmbye nga trafikantët për të punuar në një ferm kanabisi në Leeds. Një burr i moshuar shqiptar në hotel i premtoi se do ta ndihmonte të gjente motrën e tij që jetonte në Londër. Në vend të kësaj, ai u dërgua në punë duke u kujdesur për bimët e kanabisit, tha një antar i lartë i stafit të organizatës bamirëse. Ai u mbyll brenda shtëpisë së kanabisit për 3 muaj, derisa policia bastisi vendin. Më pas autoritetet pan se ai ishte një fëmijë dhe gjetën mundësinë për të ribashkuar atë me motrën e tij. Statistikat e imigracionit tregojnë se shqiptarët përbëjnë 28% të mbërritjeve në Britaninë e Madhe, me varka të vogla në vitin 2022, përqindja më e madhe e çdo kompësie, të ndjekur nga afganët me 20%. Nga të ardhurit shqiptar, 85% aplikuan për azil dhe rreth 12% thanë se ishin viktima të skllavërisë moderne. Rritja e të ardhurave nga Shqipëria ishte pjesërisht ajo që e shtyu sekretarin e brendshme Suella Beverman të fliste për një pushtim në Bregdetin Jugor në muajin nëntor. Qëndrimi i qeverisë britanike është se si vend për kandidat për pranim në BE, Shqipëria është një komb i sigurt dhe njerëzit që jetojnë atje nuk përballen me asnjë rrezik serioz persekutimi, shkruan më tej media britanike. Diskriminimi. Të rinjtë shqiptar kanë përshkruar diskriminimin me cilin ata përballen. Në 2015-ën njerëzit menduan se ne po vinim për të marrë punë ose përfitime. Tani njerëzit thonë se ne jemi të gjithë kriminal, tha një i ri i cili u trafikua në Mbretërinë e Bashkuar si adoleshent. Nuk është kohë e duhur për të kërkuar punë ose në CV e kemi që jemi shqiptar. Ndihemi sikur jemi bërë koka turku në krizën politike të Britanisë mbi emigracionin. Arthur, jo emri i tij i vërtet, 25 vjeç, tha se nuk kishte dëshirë të linte prindrit dhe vëllezrit e motrat 8 vjet më parë kur mbushi 17 vjeç, por një mosmarrveshje mes familjes së tij dhe një familje e tjetër në fshatin e Veriut shqiptar, ku ai u rrit, ishte kthyer në dhunë dhe nga frika se ai do të vijej në shënjestër, babai i tij pagoi që ai të kontrabandohej në Mbretërinë e Bashkuar. Ne shihemi si azil kërkues jo të besueshëm. Njerëzit supozojnë se ne kemi ardhur për një jetë më të mirë. Kjo është e vërtetë për disa. Njerëzit janë të varfër, vendi është i korruptuar dhe plot krime e urrejtje dhe nuk ka të ardhme për të rinjt, por erdha sepse jeta ime ishte në rrezik, tha ai. Kërkesa e tij për azil u refuzua, por në vend që të kthehej në shtëpi, prindrit dhe vëllezërit e tij më të vegjël kishin ikur deri në Gjermani. Ai filloi të punonte në ekonominë nëntokësore të Londrës. Ai kaloi muaj duke jetuar dhe punuar në një lavazh, duke fjetur në zonën e garazhit mes kimikateve, duke fituar 10 pound në ditë. Më vonë ai punoi në kantiere, ka marr punët më të rënda, duke çuar tulla në katin e tretë, duke prishur ndërtesa. Donjëherë nuk paguani në fund të javës sepse e din se nuk mund të ankohesh apo të shkosh në polici. Të rinjtë shqiptar nuk dalin si viktima të trafikimit, sepse ne jemi evropian të bardh. Njerëzit supozojnë se ne jemi ndërtues polak, askush nuk e merr me mend se ne jemi duke u shfrytzuar, tha ai. Në vitin 2020 ai apeloi kundër vendimit për azil, por ende është në pritje të një vendimi të ri. Rasti i tij është një nga 166.000 rastet në dosjet e prapambetura të azilit të Home Office. Rishi Sunak porosit shqiptarët. Kushdo që hyn ilegalisht në Britaninë e Madhe nuk do të lejohet të qëndrojë, tha kryeministri Rishi Sunak në një intervistë të publikuar dje, ndërsa javën e ardhshme qeveria britanike pritet të bëjë publik projekt ligjin që synon të frenojë emigracionin e paligjshëm. I gjendur në trysninë e ligjvënësve të partisë së tij, por gjetur një zgjidhje për fluksin e emigrantëve që mbërrin në Britani përmes kanalit të La Manshit nga Evropa, Sunak e ka përcaktuar ndalimin e varkave të vogla si një nga 5 përparësitë e tij. Mos bëni gabim, nëse vini këtu ilegalisht, nuk do mund të qëndroni. Sipas kryeministrit, i cituar nga shtypi britanik në 13 dhjetor të vitit të kaluar, përgjatë vitit 2022 në Britaninë e Madhe kishin përritur 13.000 shqiptar, sa një e treta e emigrantëve që kishin hyrë në Britani përmes kanalit. Projekt ligji i ri i qeverisë që synon të frenojë emigracionin e paligjshëm pritet të bëhet publik të martën, njoftoi Mail on Sunday, ndërsa vitin e kaluar 45.000 persona raportohet se kanë kaluar me varka drejt Britanisë së Madhe, marr nga The Guardian. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.